Një pronar i një shkolle sërvi në Kaliforni, i cili u akuzua për vrasin e dy fëmijëve të tij në Meksik, është ndjekës i teorive konspirative të Kanon dhe Illuminatit. Sipas zyrtarëve federal, këto teori pretendonin se fëmijët do të bëheshin përbind shakur të rriten, kështu që ai duhej t'i vriste. Sipas zyrës së prokurorit amerikan për qarkun qendror të Kalifornis, Matthew Taylor Coleman, 40 vjeçar, u akuzua të mërkurën për vrasin e djalit 2 vjeçar dhe vajzës 10 muajshe. Autoritetet thanë se Coleman pranoi vrasjet dhe i tha FBI-s se ai përdori një armë peshkimi me shtizë për t'i goditur me thikë. Një kallëzim penal pretendon se ai i tha FBI-s se i vrau fëmijët sepse besonte se ata do të bëheshin përbindësha kur të rriten dhe se teoritë e komplotit e bën atë të besonte se gruaja e tij u kishte dhënë fëmijëve ADN-n e gjarprit. Gruaja e tij e identifikuar vetëm nga inicialet e saj, kontaktoi policinë Santa Barbaras, pasi burri kishte nxjerr fëmijët të shtunën, por nuk i tha asaj se ku po shkonin. Ajo u shqetësua pasi ai nuk i u përgjigj mesazheve të saj dhe thirri policinë. Coleman u arrestua të hënën pas një inspektimi të furgonit të tij nga agjentët e mbrojtjes së kufirit, pas rihyrjes së tij në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku agjentët nuk i pan fëmijët e tij dhe gjetën gjak në automjet, than autoritetet, raporton Yahoo.